Në këto dite për të vështira për qytetarët e Durrësit dhe Tiranës dhe në vendet e tjera të vendit, ndihmat financiare, humanitare, ushqimore, veshmbathjet, por dhe mbështetja morale nuk ka munguar nga shqiptarët, emigrantët nga të katra anët e botës. Menjëherë pas tërmetit të 26 nëndorit, kur sapo u publikuan dhe pasojat e tij, nisi kontributi nga shqiptarët nga mbar bota, ku ata jetojnë dhe punojnë. Në këto ditë të vështira, për qytetarët dursak, shoqata Shqiponjat e Bahjerit me Selin Eichenfeldet të Bavarisë në Gjermani nuk kishte si të mos dhjepte kontributin e antarëve të saj mërgjimtar nga viset të ndryshme të Shqipërisë. E themeluar në vitin 2017, shoqata e shqiptarëve që drejtohet nga doktor Ibrahim Latifi dhe që ka si qëllim të themelimit të saj mbrojtjen, ruajtjen e traditave dhe kulturës shqiptare, ka gjetur konsensusin e të gjithë antarëve për dhënien e ndihmave pas tërmetit. Kështu, në një mbledhje të organizuar më 29 nëntor, antarët e shoqatës, të shqetësuar për tragjedinë e ndodhur, vendosën që të mblidhnin një vlerë monetare si ndihmë për familjet e prekura nga tërmeti. Një shumë prej 6.000 eurosh u arrit që të mblidhej nga bashkëadetarët dhe do të derdhet në llogarinë e hapur nga Elvis Naçi në kuadër të nismës Shqiptari për Shqiptarët. Nuk është hera e parë që kjo shoqatë ndërmerr nisma të tilla, ndërkohë që ka ambicie dhe hapjen e një shkolle për mësimin e gjuhës shqipe për fëmijët.